duke pritur që të mos vijë asnjëherë ajo që i friksohemi. Me skulptura që ndërthurin koka njerëzish dhe kafshësh flutarak, Genc Mulliqi dëshiron të presë godon, sa absurd aqë edhe të padukshëm. Megjithatë, ekspozitën që përmbledh 15 vepra në gur, në dru dhe në qeramik, Mulliqi ka preferuar ta quaj duke pritur dodon. Ky i fundit është një shpend që prej më shumë se 3 shekuish është zhdukur. Flitë për një botë zhdukur, një botë harruar që duket se kur nga njerë do të kthehet. Deda as dodo është shpreja në anglisht që ka kuptimin e diçkaje që ka përfunduar dhe që nuk do të kthehet pas, por që për artistin Mulliqi mesazhi është edhe më i ndërturur me njeriu. E sulme terroriste, me vrasjet dhe gjithçka që nuk duam të ndodhë. Unë bëj një farë paralelizmi me situatat konfliktuale që duket se kur riciklohen vazhdimisht, domethënë edhe lufta apo konflikti është diçka që është menduar vazhdimisht i përket kalurës, është diçka që njerëzimi ka nxjerr mësimet atë që është harruar, por në fakt vazhdimisht kemi atë fenomeni që përsëriten. Në një sallë ku ndërthuren teknika të vjetra të digjes së qeramikës, drurit dhe hekurit, apo me koka shpendësh që vijnë nga e kaluara, kjo ekspozitë si edhe dhe ngjyra. Kokat të cilat janë një seri punësh të cilat unë e kam zhvilluar në vite, duke sikur përkasin një kombi që ekziston në një dimension tjetër dhe janë të ngjashme njëra tjetrën, por nuk janë asnjëherë një lloj dhe kanë nga një shprehje. Ekspozita në Galerinë e Universitetit të Arteve do të qëndrojë e hapur deri më 3 prill.